Albumi i kujtimeve sot sjell një personazh nga fusha e politikës. Atë kemi rastin ta shohim shumë shpesh në seanca të ndryshme të kuvendit, por që kësaj radhe nuk do të flasim për situatën politike apo tema tjera që lidhen me të. Përmes fotografive të përzgjedhura, ne sot shpalosim jetën e saj ndër vite. Është kjo deputetja Blerta Deliu, e cila me nostalgji kujton momente të veçanta nga fëmijëria. Fakt është njëna prej fotografive ndoshta vitit 83, nëse se nuk e ka shumë, po jemi në Olqin, bashkë me mamin edhe me motrën Valmira. Ostëm që fëmijërinë një pjesë madhe të pushimeve verore i kemi kaluar në Olqin, se kështu ka qenë për një pjesë madhe të kosovarëve, edhe kjo është njëna prej fotove të kujtimeve që i kam. Unë jam pak me buzëqeshun, motra e dytë është edhe kjo, është gjason pak më shumë si djalë. Mamja së kohë ka qenë në specializim, edhe ka zgjedh njënin prej pushimeve me kalu në Bregdet bashk, mendoj që janë kujtime të mira, unë hala i ruaj me nostalgji. Ke dhe motra të tjera, apo? Jemi 4 motra, janë edhe motra të tjera, po këtu kemi qenë me shumë edhe Valmira, Lulka dhe Zona e Taulant, janë 3 fëmijë që kanë ardhur më vonë, sepse si motra shumë, kemi pas vazhdimisht kërkesë momit me na sjell një vëlla, edhe Taulant ka ardhur mas shumë motrave, do të thotë mas 4 motrave, si fëmijë e kemi përcjell shumë filmat shqiptar, Taulanti kërkon motrën që një prej filmave të tërshëm, edhe e kujtoj që na patëm kërku mami që na po dojmë një vëlla me emrin Taulant. Edhe Taulant ka ardhur mas shumë viteve. Po përndryshe, mendoj që fëmijëria si e secilit prej nesh është njëna prej kujtimeve që unë i ruaj me shumë mandje. E Valmirën kemi qenë një vjet e 2 muaj ndërmjet në moshë, po hala vazhdoj me pas njënën prej motrave dhe shoqeve të mira, sepse jemi rritë bashkë, me një klasë, e kemi kry shkollën e mesme edhe jemi ndarë tek në studimet e fakultetit. Por si e kujton Blerta Deliu ditën e parë të shkollës? Kom pas mësues në Zyl, është një mësuese që është pensionuar tash, mësuese jashtëzakonisht e mirë. Tham që momenti i parë shumë i rëndësishëm për një nxënës edhe për ne, që gjithmonë kemi dilemën se si do ta kalojmë atë ditë, si do duket mësuesi jon, sa do të jetë afërt. Ajo vazhdon me qenë njëra prej idoleve të mia, një grup shumë e fortë dhe shumë e afërt me nxënës. Sidomos në ruan, kur në ndërtanat kur ne kemi mësuar Skënderaj, ajo ka ditë që një klasë tonë nga është shumë e afërt, edhe përmes punës saj kemi arritur në rujt atë shoqëri edhe me qenë shumë kompakt si klasë. Unë kam pas dëshirë që t'i kem flok me kaqurelen, motra e dytë i ka pas Valmira me kaqurelen, dhe mbaj mend që ditën e parë shkollës mami na ka lidh flokët. Edhe Valmira që i ka flokët e drejta, po lule, edhe mu mbetën çune sepse drejta. Fillova me çaj, sa mirë aty boksoj si nuk ishin flokët. Po janë një pjesë e kujtimeve që unë i lidhi. Ditën e parë e kom pas pak edhe ditë sfiduse se Valmira ka një klasë parë motra si 5 vjeçare, sepse s'ka pranuar nuk do prej meje. Edhe atë ditë e kom marrë me vetë në klasë. Edhe ka qajtë shumë, kur i kanë thënë që je ende bukur. Edhe kujtoj që kom pas dëshirën me qenë bashkë me ta, po edhe dhimbjen me lënë mos me vazhdu shkollën. Dhe ajo është marrë vendim që me përcjell, me qenë në kujdes për ta. Po përndryshe ka vazhdu me qenë njëna prej krave të më të fortë, sidomos në anën e matematikës, që më kanë ndihmuar shumë, sepse kam qalur pak në atë pjesë. Kaluam këtë pjesën e fëmijërisë edhe të shkollës fillore, të kalojmë tek studimet. Kjo është një fotografi ku ju keni qenë studenta. Çka të kujton koha e studimeve? Koha e studimeve tash njëna natyrisht fazë shumë e mirë. Unë mami është pediatër, babi është profesor i matematikës, dhe ne në shkollë të mesme jemi orientuar për shkencat e mjekësore, sepse shkollën e mesme kam pas mjekësisë.
por rrethonat si erdhen edhe si kaloi koha e ditës, na u detyru me u largu për një kohë jashtë vendit, derisa s'ua ka qetësu. Dhe unë në bisedë me mamin edhe babin vendosa që të orientojmë në fakultetin e arteve. E kom di gjithmonë që duhet t'jem aty. Dhe prindë kanë qenë gjithmonë ata që nuk kanë prish asnjërin prej vajzave, por ndryshe jemi krejt profesionet të ndryshme të unisë prej fakultetit të arteve, ekonomisë, muzikës, pastaj mjekësisë, patër fare të ulemi që është pak ekonomi. Prindë nuk kanë ndesht në asnjë formë me imponu vullnetin e tyre të fëmijët, se dhe unë i kom admiru vazhdimisht dhe mendoj që janë modelet mira që duhet të ndjeken, që ne të mos imponojmë fëmijëve profesionin, po që t'i lëmë që të vojnë zgjidhjen e vet. Unë e kam gjetur veten, e di që kur kam marrë fakultetin e arteve me konkurrë, kanë qenë një kondiqen studenta dhe për tyre kam gjithse 8 edhe si një vajzë drenicake që janë në Prishtinë për studime. Tyre shëroni pas rezervat e mia se do të arrijë të jem në mesin e rrethin e ngushtë, por që njëri për momente dhe më të mira që më setoj është kur kam shku dhe kam po vetën në listën prej 8 kandidatë që të janë të ranë student, aty ka qenë vitet që i kam kalu prej studimeve bachelor deri tek master, si kam marrë dhe masterin në fakultetin e arteve, studimet master. Vitet më të mira. Puna kolegiale, pastaj komunikimi, shumë pak studenta, por aq shumë të lidhur me njëri tjetrin. Ka pasur me kalu tek martesa duhet të ndalin edhe një herë pak tek aktrime, se ju për kohë gjatë në marrë me aktrimin, keni lënë pak sa anash, pse? Ishte për shkak të punës në televizion. Paralelisht me punën me gjatë kohës studimit, unë jam pranuar si prezantuese dhe gazetare në televizion, edhe kam punuar kohë gjatë. Njëna prej fotografive që i kam përzi, sepse një pjesë time e kam edhe një pjesë kolegëve dhe të miqve të mirë, tjerë zakonshme, të cilët vazhdoj t'i kemi të mirë. Unë kam një pjesë të vedës në brenda televizionit publik, po e them në brenda televizionit sepse kam aq miq, njerëz të mirë, dashamirë të mirë, me të cilët kemi kalu kohë tjerë zakonshme. E kam dorë shumë punën të re. Dhe kam qenë kryesisht orientuar tek puna me qytetarët në teren, edhe në lajme të edicionet, po edhe në për Kosovën. Kemi cep me kolegën time ta shoqen e mirë, Gentiana Belovin, edhe me shumë kolegë të tjerë të tërpes, që jemi mundu me bë punë të mirë. Ndoshta kjo ka qenë arsyeja që unë ka shkuar me jam tërheq pak prej aktrimit, prej punës time si aktori. Po pas kohë jam këthy me ndonjë angazhim qoftë në projekte filmike, po edhe në shfaqje teatrale. Periudhë sigurisht e bukur për një çift mbetet martesa. Blerta flet për martesen, por dhe 2 fëmijët që sipas saj janë plotësim dhe kompletim i një çifti bashkëshortor. Me sa vitin jemi njoft gjatë kohës studimeve, edhe pse vim të dytë prej një rajoni, jemi të dy Drencak, por që kemi tash e besojmë 13 vjetorin e martesës, si kemi 13 vite martesë, 3 vite lidhje, që këtë jemi për gjatë, edhe për shumë vjetë tjerë. Faleminderit shumë. Tash kemi gjetur mirë kuptim me njëri tjetrin. Unë jam kërkuese, po edhe sa viti është gjithmonë ai që i marri bashkërisht vendimet që i trajtojmë. Mos të them që emocionet e sfidat e para janë gjithmonë si secili në lidhje që nuk kemi ardhur nga njëjta fushë, por që kemi të funksionuar zakonisht mirë. Është vendosmëria e tij, është kurajo e tij që unë e kam admiruar gjithmonë dhe që vazhdoj të admiroj, sepse kam një prej miqve më të mirë, i cili më gjendet gjithmonë. Pastaj janë edhe dy nga martesa janë edhe fëmijët. Kemi dy fëmijë. Unë dhe tonë janë mbekimi i secilit prind. Gjithë kemi qenë fëmijë, po edhe gjithë do të bëhemi prind dhe do ta shohim se çfarë ndjenjë është kur ti sjell në jetë diçka që është e jotja. Sa është e vështirë për juve të gjesh kohë t'ju kushtohesh edhe familjes, edhe profesionit në të njëjtën kohë? Kjo pas parasysh edhe profesioni juaj kërkon goxha profesionale.
vërtet që kërkan për kushtim, po unë mendoj që kur e ki vullnetin dhe kurajon edhe dëshirën me sprovu vetën rrethonat edhe me qenë aktive në jetën politike shoqërore në Kosovë, atëherë duhesh me marrë vetën në fund asaj pune, natyrisht është sfiduese. Është sfiduese sepse nuk kam kolegë që kanë fëmijë ose lingësh që pretenduan me qenë larg tyre dhe që fëmijët ju fëmijëve natyrisht ju mundojnë, po përtam që mundohen që kohen më të madhe këtë pazitën që e ka me shfrytzu maksimalisht me fëmijët. Nështë nuk është kompenzim sepse s'jam po gjatë kohës që ata e në shkollë. Në kujdesem që të kry obligimet e mia në Shqipëri. S'ka dhe raste kur një kemi vizita jashtë vendit takime, po që tash prindrit, familja, kurit edhe familja po dhe bashkëshortit ka ndihmu jashtëzakonisht shumë me ju dal ballë edhe me mujt me funksion. Tashmë Blerta ka shumë angazhime në punën e saj si deputete. Përgjegjësitë e saj dita ditës rritën, por që deri tani ajo ka arritur që të gjitha punëve t'ju dalë në krye me sukses. Është viti 2016, në fakt prej 2010-s unë deputete në vendin e Republikës Kosovës. Nga RTP-ja, televizioni publik, kam kaluar në Partinë Demokratike të Kosovës, ku jam tashmë anëtare e kryesis në këtë parti. Ku kam gjetur miq, mikesha dhe kam gjetur një rrjet të mirë të komunikimit të brendshëm për t'i trajtu problemet me interes shoqëror. Natyrisht që janë sfiduese, sepse ka sfida çdo ditë. Hapin e parë kundër që ne kemi probleme, jemi shoqëni që ka dalë nga tranzicioni dhe që gjithçka ka lindë re dhe gjithçka don që trajtohet me ngadalë, me seriozitet. Por që mendoj që është një brez i ri, janë djemë dhe vajza që kanë banë shumë për vend dhe unë jam e lumtur që jam në mesin e kësaj partije, sepse tradicionalisht si rajon kemi qenë për krahas të kësaj kauze dhe është një stres, është punë e lodhshme. Shpesh vendimet janë as fakt të lehta për ne si deputet, por që parasysh është deputet duhet ta keni vullnetin politik dhe guximin që krahas vendimeve të vështira të jenë edhe ata në gjendje që të kryejnë obligimet e tyre. Unë jam e lidhur shumë me një pjesë të votuesve të mi, sepse ju obliguan votuesve në Kosovës, por veçanërisht votuesve të Renicas, cilët kemi plotëgojë që në kanë zgjedhur që t'jem përfaqësues e tyre, pa dashmi anashkalu dhe rajonet e tjera, por që mundohem që trajtoj me prioritet gjitha kërkesat që na vijnë e që nuk janë të pakta. Në adresën time elektronike, në rrjetin e mia sociale, unë jam aktive, marr baza ditore me dhjetra kërkesa nga më të ndryshme. Hallat të shumë qytetarëve të cilat kërkojnë që problemet e tyre t'i trajtojnë, të kërkojnë zgjidhje në parlament, po dhe të paktën të kthejnë përgjigje. Leta, ka ndonjë plan që duhet më shpërosë? Jemi në punë intenzive në vend, ka shumë është angazhimi i fundit është. Jam anëtare e kryesisë në nivelin qendror të partisë, edhe do t'jem shumë aktive në politikë, do t'ju bëj apel dhe lutje në emisionin me shumë vajzave, po dhe djemve të rinj, që të bëjmë hapje të tyre në politikë, sepse dera është e hapur dhe ne presim që Kosovën të punohet me gjeneratët tonë, sepse kemi nevojë që të krijojmë një brez të politikajve të atyre që do të marrin vendime për të ardhmen e vendit dhe që do të garantojmë që ata do trajtohen si duhet. Tash çdo ditë kam kërkesa për aperime të reja në subjektin e vendit PDK dhe kjo më jep kurajo që unë të vazhdoj të më fuqishëm, që të ha perspektive në konkret dhe që ne mbase shumë shpejt vëllatit të jemi dhe pjesë e familjes së evropiane, do të hapen grupë studentëri dhe studentët të cilat kanë ëndrrën e tyre që të përfundojnë studimet në një shtet të Bashkimit Evropian dhe të mos kenë barierat e pritjeve mundore
për përcjelluar një listë të lëvizur të në shtetin. Fotografit mbeten mënyra më e mirë për të shpalosur momentet më të veçanta dhe mënyrën e të jetuarit dikur. E të tilla mbesin edhe fotografitë e përzgjedhura nga deputetja Blerta Deliu, e cila për rubrikën Albumi i kujtimeve shpalosi shumë kujtime nga fëmijëria, shkollimi, familja, por edhe për profesionin të cilën sot e ushtron.